përshëndetje fëmi, jemi në lëndën dituri natyre, klasa e dytë. Tema në vazhdim është elektriciteti rreth nesh dhe siguria. Pra, kujdes. Elektriciteti është aq i domosdoshëm për jetën tonë, por në të njëjtën kohë, ai ka dhe pasoja ose ka dhe anët e tij negative. Ne duhet jemi shumë të kujdesshëm kur përdorim pajisje të cilat vjen në funksion në përmjet elektricitetit, rrymës elektrike. Pjesa metalike duhet jetë e mbështjellën nga një material plastik. Pjesa metalike në të cilën kalon rrymë elektrike është kusht me pa tjetër duhet jetë e mbështjellën nga një material plastik. Për ndryshe, ajo është një rrezik për jetën tonë. Ja, e shikoni fëmi, një kryq, kujdes. Tek prizat e thyera, në asnjë mënyrë nuk duhet të vëmë gishtat, sepse ka shumë rrezik, ne mund të kontaktojmë me direkt me rrymën elektrike dhe ajo na jep një goditje në trup, na rrezikon jetën. Mos e përdorni asnjëherë elektricitetin e rrjetit pranë ujit. Në këtë rast, fëmi, një tjetër model është, e shikoni pak gishtin, dorën e këti personi që është treguar, janë disa pikla uji, pra duart e ti janë të lagura. Jo, fëmi, mos përdorni asnjëherë elektricitetin kur jini pranë ujit, dhe ky rast është i tillë. Duart e lagura do të thotë që është prani e ujit. Uji, fëmi, është një përçues shumë i mirë i elektricitetit dhe si rezultat, ai bëhet i rrezikshëm në momentin që bie në kontakt me përçuesit e elektricitetit. Aq më tepër telat përçues, direkt telat përçues. Elektriciteti lëviz në pjesën metalike të një teli përçues, sepse pjesa e sipër me plastike ndryshe quhet izoluesi i elektricitetit. Ai izolon kalimin e rrymës elektrike ose kontaktin tonë me rrymën elektrike, pra ruen jetët tona. Ja dhe një rast tjetër fëmi, për sëri, me duar të lagura, një tjetër person, po vendos spinën në prizë. Edhe kjo është një gabim që nuk duhet bërë në asnjë mënyrë, sepse mund të bijem në kontakt me rrymën elektrike dhe pësojmë goditje elektrike, vëmë në rrezik jetët tona. Vazhdojmë. Një tjetër, e shikojmë të voglushe, ku është kjo? Në tualetë. Këtu shohim një vaskë e mbushur me ujë. Po çfarë ka bërë kjo voglushe? Po than flokët me tharse. Tharsja funksionon nëpërmjet elektricitetit, rrymës elektrike. Dhe për më tepër, kjo tharsje funksionon, e shikon si zgjatet bashkuesi kësaj pajisje me prizën atje ku vjen rryma elektrike. Pra, në këtë moment, kjo vajzë është e rrezikuar për jetën e saj, sepse ndodhet pranë një burimi uje dhe ndodhet pranë një sipërfaqeje me ujë. Kur mos veproni si shembulli kësaj vajze, sepse ju rrezikoni jetën tuaj. Mos fusni asnjëherë gjërat në vrimat e prizave në mur. Shumë fëmijë kanë tendencë të shikojnë, të kërkojnë se çfarë ndodh atje te këto priza dhe kanë shpeshherë vendosin edhe gozhdë në asnjë mënyrë ose dhe sende të tjera. Jo fëmi, sepse ju rrezikoni jetën tuaj me këto lojra dhe me këto kuriozitete që shfaqni. Uji është përçues i elektricitetit, pra uji fëmi është përçues shumë i mirë i elektricitetit. Kujdes. Mos prekni asnjëherë me duar të lagura gjërat që punojnë me elektricitetin e rrjetit, sepse ju dëmtoni shëndetin tuaj. Shikojmë një tjetër shembull, shikojmë të fëmija. Ky po vendos diçka tek ato brimat e prizave. Po vendos një lodër, një objekt. Mos i përdorni asnjëherë telat përçues që janë të dëmtuar. Të dëmtuar, kur quhet një tel përçues i dëmtuar? Kur ati i është prishur
Pra, i është hapur pjesa plastike, a izolusi, është dëmtuar izolusi dhe te lat ku kalon rryma elektrike kanë dalë në sipërfaqe. Atëherë, në këtë moment, këto tela janë të rrezikshme për shëndetin tuaj, janë shumë të rrezikshme. Nëse prek pjesën metalike të telit përçues, mund të pësosh goditje elektrike dhe kjo ju rrezikon jetën. Fëmi, populli ka një fjalë. Me elektricitetin nuk ka shaka, vetëm një herë bëhet shakaja dhe ti rrezikon të humbasësh jetën. Kështu që kujdes, duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Listojmë rregullat që ne duhet të kemi parasysh, si ne të mbrohemi nga këto rreziqe, pra, sa i domosdoshëm është elektriciteti për jetën tonë, po aq ka edhe anët e tij negative, por kur ne jemi të kujdesshëm, kur ne jemi të vëmendshëm në përdorimin korrekt të këtyre pajisjeve të cilat vjen në punë nëpërmjet rrymës elektrike, asnjë gjë nuk ndodh. Gjithçka shkon shumë mirë. Këto pajisje janë aq të domosdoshme në shtëpitë tona, sepse janë një ndihmëse e madhe që jeta jonë të bëhet më e qetë, jeta jonë të bëhet më e lumtur. Atëre, i listojmë disa prej tyre. Duhet të tregojmë kujdes kur përdorim elektricitetin. Po, kur vendosim prizat, i kujtojmë edhe njerë. Spinat në prizë nuk duhet të kemi duart e lagura. Kur përdorim tharsen e flokëve, si në shembullin më lartë, kujdes jo pranë vendeve ku ka ujë dhe lagështi, sepse uji është përçues shumë i mirë i elektricitetit dhe ne mund të pësojmë goditje dhe kjo na kushton jetën. Elektriciteti i rjetit mund të jetë i rrezikshëm për jetën. Elektriciteti i rjetit fëmi është më i fortë, prodhon më shumë forcë fuqi se sa elektriciteti i prodhuar nga pilat. Ai ka një forcë, një fuqi më të vogël. Okej, është rrezik, por jo rrezik i madh për jetën. Elektriciteti i rjetit bëhet një rrezik i madh për jetën nëse ne nuk tregojmë të kujdesshëm. Nuk duhet përdorur asnjëherë një tel përçues i dëmtuar. Kujdes, i dëmtuar do të thotë të jetë prishur pjesa, ajo mbështjellësa prej plastike dhe telat të jenë të dukshëm. Në këtë rast, ky tel është i dëmtuar dhe asnjëherë mos ju afroni, mos e kapni me dorë dhe mos e përdorni atë, aq më tepër kur ai është i lidhur me rjetin, pra në të kalon rryma elektrike. Nuk duhet futur asnjëherë në prizë gjë tjetër përveç spinës. Prizat janë prodhuar fëmijë për të futur spinat. Spinat bëjnë të mundur kalimin e rrymës elektrike tek pajisjet tona elektroshtëpiake. Pra, ky është funksioni i prizave, vetëm vendosja e spinës brenda në to. Ju mos luani me to, sepse ju rrezikoni jetën tuaj në rast të kundërt. Tjetër, nuk duhet përdorur asnjëherë elektriciteti pranë ujit. Pra rasti që përmendëm më parë, sepse uji është një përçues shumë i mirë i energjisë elektrike dhe bëhet një burim rreziku për jetën tonë. Pra fëmi, elektriciteti prodhohet jo vetëm nga rrjeti elektrik, pra elektriciteti në shtëpitë tona vjen jo vetëm nga rrjeti elektrik, nga rryma elektrike, por edhe nga bateritë. Atëre, sa të domosdoshme janë ato për jetën tonë, po aq janë edhe të rrezikshme për shëndetin tonë. Po kur bëhen të rrezikshme? Kur ne nuk tregojmë të kujdesshëm. Që do të thotë? Vetëm në përbërjen e tyre, këto bateri përmbajnë lëndë helmuese, lëndë radioaktive, kimikate, ashtu si unë thashë prej të cilave përbëhen. Atëre, këto kimikate, nëse ju, bateritë të cilat e kanë mbaruar funksionin e tyre, vazhdoni t'i mbani në duar tuaja dhe të luani me to, ato janë shumë të rrezikshme për shëndetin tonë. Ato bëhen një rrezik për shëndetin tuaj dhe të gjithë familjarve. Tjetër,
bateritë në kohën që kanë mbaruar funksionin e tyre, duhet të hidhen në vendin e caktuar atje te koshi i mbeturinave. Pra, ne duhet jemi shumë të kujdesshëm fëmijë, sepse ndryshe nuk ka kush të kujdeset për shëndetin ton. Jemi ne ata që duhet kujdesemi për veten. Atëherë, po i bëj një përmbledhje, po aq kujdes sa duhet të tregojmë, për të mbrojtur nga rryma elektrike, nga elektriciteti, i cili kur ne nuk jemi të kujdesshëm bëhet një rrezik për jetën tonë, pa aq të kujdesshëm duhet të tregojmë edhe në përdorimin ose mbajtjen pa kriter të atyre baterive dhe pilave të cilat kanë mbaruar funksionin e tyre. Nëse ne jemi të kujdesshëm, nëse ne jemi të rregullt, asnjëherë jeta jonë nuk vjet në rrezik. Pra, gjithçka shkon më së miri. Mirë, të dashur fëmijë, erdhëm në fund të mësimit. Unë, si gjithmonë, ju falenderoj që ju kisha pjesë. Miru pafshim!